Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jesus, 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 Yeah!
që me familja më shumë në qëtë prarishme. Të po thratë një onë të artitëm, duke i këshirua jetë në qarë dhe në gjërë të pasurëve. Sa herë po të dhëtë në me, o hajtë rejtë të në Yeah.
Thank you.
Pentru că